Ju personalisht a keni pasur raste kur jeni diskriminuar për shkak të gjendjes fizike? Atëherë, çështja e diskriminimit ka një gamë të gjerë në shkallë vendi, pasi llojet e diskriminimeve janë shumë të ndryshme, qoftë bullizmi, qoftë diskriminimin për shkak të pamundësisë fizike, qoftë pamundësisë lëvizjes lirë, pra pavarësisë në lëvizje, pra duke pas barriera në për infrastrukturë, qoftë për të ndjekur një shkollë, qoftë për të marrë një shërbim në institucione shtetërore, qoftë në kompani private, qoftë për t'i dhënë mundësi këtyre personave me aftësi të kufizuar që të punësojnë, por ka qenë jo e këndshme, sepse nuk është se preferohemi shumë për shkak të aftësisë kufizuar. Pra, që do të thotë, më thojë se ne diskriminohemi në një farë mënyre, edhe pse kapacitetet e këtyre njerëzve që kërkojnë të punësojnë besoj se janë në lartësinë e duhur. Mirë, zoti Tirana, ndajm pak. Fakti që shumë persona me aftësi ndryshe apo me aftësi të kufizuara mbeten pa u punësuar, është për shkak të infrastrukturave të munguara apo për shkak se diskriminohen për gjendjen e tyre fizike? Atëherë, është një temë shumë interesante që ne kemi lobuar edhe vazhdojmë ta lobojmë herë pas here në të gjitha institucionet. Edhe ne kemi dhënë disa kritere në rast se një person me aftësi të kufizuar nuk punësohet, qoftë në institucione shtetërore apo kompani private, ajo kompani të gjobitet, edhe personi në fjalë që fiton të drejtën që të punësohet, të gjithë ajo gjob që do i vetë asaj kompani apo institucioni, t'i kaloj personit në fjalë. Pra, ky person që fiton të drejtën të punësohet, në qoftë se ajo kompani e diskriminon, me thojza, nuk e pranon për shkak të aftësisë kufizuar, ne kemi kërkuar që të jetë një ligj i fuqishëm, i pakontestueshëm, që kompania të gjobitet shumë rënd. Pra, që në një farë mënyre të gjitha kompanitë që kooperojnë në Shqipëri të kenë kulturën e duhur, të zbatojnë ligjin në fjalë, ku bëhet fjalë në 25 një person me aftësi të kufizuar duhet të jetë punësuar, pra e me gjërë.